Gjatjave të fundit në Britani u është vëndzjari me dhjetra shtyllave të telefonisë peska. Policia thotë se shumë prej sunmeve janë motivuar nga një besim i rem se kjo teknologi është e lidur me pandemine koronavirusit. Ndilësan studimet kryera nga kolegji King's në Londër dhe e kompanija e sondajeve Ipsos Morit rëgoj një lidet fort me zbesimit në teorit të tila komploti dhe mbështetja dhek media sociale si purim informacioni ku përshqiet Facebooku, Youtube, Twitteri dhe Whatsappi. Ta njerëz preferojnë të shmangin televizionin apo shtypin e shkruar. Në mesin e atyre që besojnë se koronavirusi nuk ekziston fare, rreth 56% cituan Facebookun si burimin e tyre kryesor për lajme. And we found that who had gone... Ne zbuluam se njerëzit që kishin dalë jashtë apo kishin shkuar në punë pavarësisht ata e dinin që kishin pasur simptoma të mundshme të koronavirusit, ishin ata që kishin më shumë të ngjarte të informoheshin prej mediave sociale. Kjo rizik që paracet një rezik shëndetësor për populaton që duhet adresohet të të liqvën si Britanik Damien Collins, i cili shqicohet kryesisht në birolin që mund të luaj media sociale në qëto program të vaksinimit. Nëse do t'jemi në kushtet kur kemi një vaksin dhe ajo të tjetë efektive, do t'kemi nevoj që shumica të rmuë se njerëzve të bjën dhe kur që të vaksinohen, është rëndësishme që njerëzit kënë besim, Nëse disa përhapin teori konspiracioni e gënjeshtra për vaksinën dhe përpiqen të bindin njerëzit që të mos vaksinohen, atëherë ekziston një rrezik serioz për shëndetin publik. Facebooku, YouTube-i dhe Twitter-i thonë se kanë hequr me qindra mijëra video e postime që përmbajnë informacion dezinformues rreth COVID-19 me pasoja të dëmshme të menjëhershme. Por gjigantët e media sociale po përballen me një reagim të ashpër në shumë fronte. Më shumë se 150 kompani, përfshirë Starbucksin dhe Coca-Colën, Nuk po blenë më reklama në Facebook, për shkak të shqetsimeve të lidhura me informacionin e rem dhe gjuën e urejtjes. Në të njëtën ko, presidenti Amerikan Donald Trump ka kërkuar të shvesh kompanit e media sociale nga imuniteti ligjor që lidhet me përmbajtjën e postuar nga përdoruesit. Kjo pasi kompania Twitter i tiketojnë nga postimet e ti me një njoftim për kontrol të fakteve. I think this, if Twitter were not... Nëse Twitteri nuk do t'ishte i respektuar dhe një djelë si kjo do t'ishte gjukanci dhe juria, mendoj se t'u e mbyllur, përsa i takon asaj që unë mendoj, por do t'më duhet kaloj një proces ligjor për t'a bërë një që t'il. Kompanit e media sociale thonë se ata i kanë fuqizuar sistemet për të përbalur me tezi por ato nuk janë transparente, thot zoti Ellington. Këto sisteme duhet jenë të hapura për auditim dhe i organeve demokratike e ligjore. Të dhëna atë se media sociale ka shërbyer për të dhënë më shumë zët pa vërtetave në lidhje me pandemin e koronavirusit, ka të njërë të rrisin presionin dhe i këtyre kompanive për masa më të forta kundër informacionit të remë.